Ore, çfarë të pëlqet te i femër, valla? Si tërhiqesh ti nga i femër? Thjeshtësia, sensualiteti, mënyra si ec, mënyra si flet. Mënyra si qet. A shef të klasi e ka Kështu gjëra, Velinjo. shpirti. Bjonde apo brune? Gjitha janë shumë të mira, me thënë drejtën. S'ke ti preferenca. Ja. Jo, E veç ti gjatë, e ket- shkurtër, ti e ket hollë, sytë e në vend, trashë. Unë dhe gjona Gjitha janë të bukura, unë i du shumë femrat, i respektoj gjinin femërore dhe mund të jenë si të jenë, do me thonë, mund të jetë seksi, mund të jetë e dobët, mund të jetë e shnosh, mund të jetë i çik me shkollë, mund të jetë i çik shurrugaçe, mund të ketë gjitha po të karakteret, gjithë, unë i kam gjithë. provu, kupton, dhe Po kush ka njët më shumë nga gjithë këto karakteret që ke provu? mua më ngjisin më shumë me mua ato që janë ride or die, kupton? Okej. Bonnie and So, Clyde. Po, diçka që ashtu. E burr kjo, jo si ty, por ky e di çfarë thotë, ky vetëm këtë vëm gojë, thotë ky në rregull është për mua. Vetëm mori frymë. Shumë e rëndësishme. A punë ma merri çik këtë kushurinin, ma nxiri çik e përse. Shumë e xhaj. Unë jam Eno, nëse nuk na keni ndjekur akoma, subscribe, follow në të gjitha platformat tona tek Andale Al.